Në mesin e shumë pyetjeve që bëjnë çiftet teksa gruaja është atzën, është edhe ajo se çfarë do të bërë foshnja në bark. Hulumtuesit kanë arritur të zbulojnë 7 gjëra që bëjnë të palindrit gjatë 9 muajve. Fillimisht, zhvillojnë ndjesinë e të shijuarit. Ushqimet që konsumohen nga nëna përfundojnë në lëngun amniotik, të cilin fetusi nis të shijojë duke nisur nga java e 20. Në këtë mënyrë, fëmia shijon gjithçka që nëna konsumon dhe zhvillon sensin e tij të shijes. 2. Reagojnë ndaj stresit. Nervozizmi dhe stresi i nënës reflektohet drejt për drejt tek fetusi dhe sidomos në lëvizjet që ai bën. Studimet tregojnë se nëse nëna është në ankth, fëmia prek fytyrën e tij me dorën e majt. 3. Bëjnë mimika të ndryshme. Nëse vëreni ekografitë e kryera në 4D, nga java e 24 e 7 zënis, fëmijët duken teksa buzëqeshin apo bëjnë fytyrë të vrenjtur. Së katërti, fëmijët qajnë të heshtur në barkun e nënës. Mjekët kanë arritur të dëgjojnë me anë të regjistruesve me ultratinguj, zhurma të ngjashme me të qarën e bebeve apo lemës. Së pesti, njohin vjershat ose prallat. Sipas një studimi të kryer në Universitetin e Floridas, nëse nënat lexojnë 2 herë në ditë vjersha apo pralla gjatë 3 mujorit të 3 të 7 zanis, rrahjet e zemrës së fëmijës bëhen më të qeta. 6. Fëmijët njohin edhe këngët. Studiuesit kanë konfirmuar se kënga që fëmia ka dëgjuar shpesh gjatë 3 mujorit të 3 të 7 zanis do të mbetet e parapëlqyera e tij edhe pasi të vinë në jetë. E së fundmi, koordinojnë dorën me gojën. Gjatë 3 mujorit të fundit, fëmia arrin të fusë gishtin në gojë, duke koordinuar në mënyrë perfekte lëvizjet e dorës me gojën e tij.